Ky serial mundësohet nga Mobile Dekor, Liri, Cosmonte Foods, Melodia PX, Kosova Job, Carvago. Menova me hin kredi me ble ni kerr. Rolls Royce Ghost, si të muzikit. Desme me ble një Honda Rekord. Po s'po blet me centa e qim në une. S'mush me ble. Por të kisha shit shpinë e babës, a? Me qef e kisha shit, po, po, po tutna po më preket si në vlla Saliu. Se ti qysh, a e ki pa, shumë ka probleme hisa si këngëtar. Ti qysh, krejt ka qef miratu ka pak. A ka probleme shpi, a ka probleme tokë, a ka probleme fustana, a ka probleme autostradë, menoj që në kongë të si në vlla Saliut, ka dorë pak noteri. In the jet! Kosovar pas ka ardhë herët sot? E ja, e pe që shefi na ka shkru letra? Qysh na ka shkru letra? Po na ka shkru dhe mesazhe. A mesazhe a letra? Ka, Kosovar krejt ma ki përzi që tash. Toli dhe Kosi shumë jeni punëtor të mirë. Ama ka pak po ja luni aplikanta, mos harroni që në ambasadë s'jem. Ka kalu koha kur janë kesh trajtu shqiptar të prit rena për ambasada. Tash e mas pa paralajmërim edhe unë do t'jem pjesë vëzhguese kur vinë aty me lyp punë. Që dhe një? Për çdo lëshim nga ana juaj, ka. Që po thovi shtu? Ka dënim. Boll mirë e ka Kosovare, se ti shpirtin e zi e ki. Unë e shpirtin e zi. Po, ma e ti shpirtin e zi, po ti me që shpirt katër drejt që në shishe i shtin. Hajtë njëherë, hajtë një, hajtë, katër veta hinë si kur gjë hiq. Qelu, Toli, qelu, se pas na di që ki kësi menime për mu. Që si i kom mendime, s'kom shka me bo une, ama edhe pse kom kësi mendime, dorë kur ma japi, kom të më shojnë. Vesh dorën. Po vesh dorën, se me bo më dhonë diçka ma shumë në deskrejt, më shënë trupi. Unë menej që ai gore punë të bo shefi se çka ka marrë dhe ai neve këtu me na këqyrë të punu me aplikanta, edhe ashtu s'ka kohë. Po thua, ja, edhe unë po menoj që ka bo hajgare. Ka bo hajgare se që me një serial tjetër bojke, kështë pe ju provokoj të na veç na viki ka një email, po kur që hiq. Unë e kom me vazhdu që shtu njëjtë qysh jam. Ai që do në marrë me na vëzhgu, let vjen. E të ke fundit unë femër jam, ja ndroj menjën. A ti, ti ruju se më nëshmë këty në lavash. Autolarje. Njësoj kokën. Me Shqipni i thojnë lavash. Po nuk bën bre me bo hajgare me klienta. Po ai njeri u ardh tu me kry një punë, u ardh për zor, nuk u ardh për pikë qefit. Ai qifti shqiptarit me pas rrogën 5.000 euro, tja po mëno që të shkon në Gjermania? Jo, tybe. Po ai me pas 5.000 euro rrogën, po na këtu u ndesh me ashti drynin me njerë. Rap, çfarë zyre për punësim, po pshorë të, pe mshelim krejt. 5.000 euro t'i kona i programera, 5.000 euro t'i kom pasore. Po nejse, të trim tem. Problemi është që nuk bën njeri me shoh bukën tone. Duhet me trajtu bre klientin që ashtu që duhet, si njeri. Po këta punëtor, po ku ja din bre këta dhimtën shefit. Se cili klient që vjen, çka kije, çka po lyp, çka po don. O, tute që o, më më fol po zotin që erdha. Qysh po më ti që ty ai ti jep paret pa i buzëqesh pak. Po jo tybe, tybe nuk ti jep. Po, Kada ka dole, s'ja nin se unë e kam një befasi për ta. Av, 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 sa të bukra, more kokan? A një qëfar ngjyra pas ka? Më falë. O, më falë, veç një minutë si jam zonë. Shto ti për të bukra, të zeza, tamon edhe të kuqët, ose jo s'po di me marrë të bardhat me mi përshtat me gjithë shka. Mm. Edhe qëto më mi kombinu, së është të kuqe. Yes. Mm. A, që, mere që ato të zezat, që ato me shtitë. Po edhe unë e menova të zezat, se muj e kom një fustan të kuq muj me kombinu. Po, shumë mirë kombinon edhe çto këpucat e, a pse çto si të kafta? Çatu, çatu ti mush mi vesh ashtu qysh je që tash. Këto si besh, u, mire ki valla. Jo, dhe mos u, ngam, mos u gut me vendos, ti ki vakt, më thonë që je në orar punës jo. Po edhe po kam valla pak problem me vendos që tash. Problem është, problem Edhe pas ka zbritje. O, ka zbritje. Ja të bardha aty ma mirë edhe e di me çka mi vesh. Definitiv shto pi porositi. Apo këqyrë një ofertë për punë që ato, apo jetë si krejt? Po që ki duri me më prit që s'ki tharja që ko dira. Okej, di të. Hajgare, hajgare, hajgare. Po, po. Përshëndetje, mirë se keni ardhë. Për çfarë oferte të punës jeni interesume? Veç punë, hiç s'ka rëndësi. Okej, e, përvoja e punës në Kosovë. Masazhere. Qysh po menon masazhere? Punoj si masazhere e kam lokalin te stacioni. Se ki n'Dragodana? Ju. Aha, aha. Ani ti për mirë me punu me vaj, edhe s'thahen durt. Qysh po mendon? Po si në majtë si masazhere punoni me vaj, apo? Ka raste kur punojmë edhe pa vaj, ama vaj e bën të vetën. Aha, E çfarë shkolle duhet me kry me punu masazhere? Jo, more çfarë shkolle, s'të shkolla. Punon, paguhesh, punon, paguhesh. Jo mire, pas ke ti po pagujshe. Apo ma gjen një ofertë për punë qëto? Oferta punës ki sa dush, veç po më intereson ma tepër me ditë për punën tënde, për profesionin tënd. Apo vjen një ditë me provu? Ta jepi një klient, që ta shoj lokacionin me Jo, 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 s'ka nevojë, faleminderit, veç e, dishta me ditë ma tepër çfarë kategorie e njerëzve vinë. Mm. Për momentin është kategoria e politikanëve. është koha zgjedhje, janë e, streset, obligimet, edhe do më thonë janë ketë politikanë. Mm, s'ki faj, mas 2-3 muaj janë zgjedhjet edhe full pas një me pas. E, a bën me ditë sa kushton një masazh, sa pagujnë? Krejt më varet çfarë trajtimi kërkon. E marrë dikush me 500 euro në dorë, qysh ja kthen kusurin? Apo ma gjen një ofertë apo eci, janë të më prit klient, kam termine. O zemra jam, ti veç grahi nëse ki klienta, unë ty ofertat e punës ti qej online, edhe dil që shtu ma shpes se po na shkoj ka muhabeti. Okej, faleminderit. Tong. Ditën e mirë. More a po çfarë vaje përdorin këtu? Luli dielli a ulliri. Puna e masazherkave është pak a shumë si e berberit. Gjithmonë ki punë, gjithmonë ki pare, po kur se din me kënë ki punë se. Lloj lloj njerit janë aty. Për shembull, shkon te berberi. Rruma pak mjekrën qëtu, bëma një vi, primi tresh, bëmi shatir, asaj vetë se din çka don. A masazherkat, pe dini edhe jo vetë. E qënë tip ka kryt nalt, kur e shaj tipin peshkir, ma shumë lesh, si si te pi, ma shumë si te pi se si njeri. Për që ato, dush me kry shkollë një 4 vjet, e gjen një punë, martosh edhe ashtu të njëjtën kemi janë gjesh kam të burrit. Pa del. O King i New Yorkut, ku je bre kthemi fjalë, se po du mi bo do fotot e ti. Profesioni? Psikologe klinike. Për një me a? Po dhe, pse? A e kësi psikologe që fol me? Jo, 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 kësi normal. Po një me e, okej. Okay. Fal, a ki një dy orë ko? Pse? Gjithë pas orës 7 po më vjen me kajt. Kujdesh pak. Veç me kajt, a? Po, edhe kur po him banjo, po më duket vetja super këngëtar, po kënoj shumë mirë. Okej, kjo problem pak ma shumë për Voice of Albania, ose naj profesor të muzikës. Okej. Po e kjo që po kaj problemi kujt, a? është problemi joti, po që në bashkëpunim me mu, muj me ndreq. Ku këshna prisha? Edhe unë e dita ditës kom menu me ardhë, ama hajt sot hajt nesër, edhe nuk pikom një 10-12.000 euro. Qysh 10.000 euro? Po, sa kushton një seancë të ju? 40 euro është ora. Po, a pesho që në gjë vetën shumë mirë. Unë i kom nevoj për 80 seanca, 100 seanca. Ka 40 euro është një lapsin 10-12.000 euro bojnë. Shumë funny koke. Funny jo, me vërtet është se po mënona vetës m'ja bo jetën ma funny qështu. Se me bo mos m'ja bo qështu, veç më shosh për marketa të lypë konop. Ka me bo? Nejse. Um, a jam te kosovatickets.eu? Po, këtu jemi në Kosovatike, zyre për punësime dhe jo vetëm. Po për çfarë jeni të interesuar më shumë? Me shëtit në i ka. Po, apo do me shëtit këtu në zyre ka pak? Jo, po më në aranjman turistik, a shumë shtrajta? Jo, që du him kom benzin, mund ta heki biletën, ti ma hekish mu ndaj seancë në sen. Bon, bon. Super. E ashtu, sa orë më herë duhet me hongër me pi para se me ardhë te ti atje? Në, në, shumë muhabet këna me bo. Që veç muhabet kena me bo. A s'kemi kontrollu kështu me aparata, a? Jo, se më rënë, jam psikologe, flasim edhe i zgjidhim krejt sane. Flasim, jo, zemra jam, për me flasun e foli me kosën me shefin. Me ardhë aty unë e ty, më të qelë problemet personale me t'i kallëzu, plus me të pagua, ja faleminderit shumë respekt. A se po në atë psikologu, a? Jo, veç bësha muhabet në me shok temin qështu. Ha, jo psikolog. Jo, ajo është një liri llokuma punon në agent i shitjes. Shumë pas ke nevoj. Hajde, pa pagesë e ki, pej meje seancën. Super, faleminderit shumë. Edhe ti biletën për meje e ki. Po me reja paret të marrë të e reka të marrë, ha? 250 euro pagesë ki. Komplet, krejt stafi, keni nevoj për psikolog. O, ta më moti e dine na, veç po presim kur po mi tubë dhe kur po na çon shefi deri 10 për trajnim. Shumë është interesant puna e psikologut. Do me thonë njoni tha, krejt botës pi foli, pi kallzoj qysh me jetu, pi këshilloj, qysh me hek stresin, po kur po shkoj te shtëpia veç po po mshelna se kush më më fol mu. S'ka, këshë na qa shumë stres, qa shumë ngarkes, veç me pas nevoj me fol me dikon. Nuk jam mirë, mu kanë mbjellë kësaj mbi kry, 100.000 punë, mi thonë, oj lop,. Po gjysha tonë pa 150 vjetë qysh kanë jetu? As kanë pas stres ata? Kanë pas edhe mirë bile, po shati, kacia dhe lopa. Kanë fol me lopën, i kanë hek stresin krejt. Jo marë, mos bëne gore, po stresi ka i 94 me mas. Si, si, si përvoj, ma herë s'ka ekzistu stresi. Te psikologu shkon ai që ka vakt. Ai që s'ka vakt nuk shkon se ai 1 milion punë i ka. Jo ma mos bëne gore, nuk, nuk ka shans. Edhe, a di çka o, psikologu ma i mirë njerit? Parja. Kushtet. Do me thonë, si të ki parën, kuletën full, ti s'ki nevojë për psikolog. Veç e blen llambon ma të re, 3 ditë budva, 2 ditë kotor, edhe hec. Far stresi, far ngarkese, far psikologu, qaj bëthën mbi këtujt. S'ka nevojë për kur gjë ish. Parja, psikologu ma i mirë. Shefja la qëtu koka. Po, bra. A dalë me i mëqojmë të partë. Për shembull, unë e moj, e, ti dalësh përpara e grithish, edhe qërrojsh, aty na ky met si Van Damme di qysh, si të mos ditë ç'a tu bo. Ose, Ose shka? i kam 2 litra aceton. Po ky si lyn thojt. Mushim kodën me aceton, Po? e shtim shefin mbrenda, edhe ky fundoset aty edhe derisa të asgjësohet. Ja, ja, ja. ja. Po kisha thonë me qu Badovc më mirë. E marrim Badovc, ja qërëm edhe kjo qorë, ja japim një guri, i thojmë maje, dhe diç shkon te poshtë. Po menon me la, Jo ma me la, jo bash ma me la, me qu te poshtë në ujë, edhe guri nuk e lëshon se ota ma qarë, edhe shkon deri në fund Badovc. Çka po thu? Shef, a bën me ditë për çka na kem lidh? Fol qef se s'kemi vakt vallaj 100.000 punë i kemi. Aplikantat të na prit janë. Që o desh, që këtë më qonë mu i pari. Ku, ku. Qërë tash. Ku jeni mësu ma? Që ku jeti që puna e mirë. Një mira, po lodhni, apo ka punë? Po Sa mirë. dush. Ha? Mos po pengoj, nëse. Jo ma jo çfarë? Jo, jo. Jo veç e kena lënë pauzë ata po presin. Po. Po presin të prit, atë. Po. E, shumë mirë. e, Që to letra që i kum shkep këtu, i po ty. Jo. Po e kena pa Kosovarja, Po. i ka lexu. E, shumë mirë. E, Çka po menoni, Ferhato? Po është interesant, çfarë po di, interesant. Okej. E, shumë mirë. Ah, ku, ku, toli, toli, cigarxhi i vogël. Je i përjashtuar nga puna. Ai gara ma babon, çush ka i bëj? Çu ku t'ja kopi hundën? Hezësh pak shef të afro se s'po muj. Që që që. Që Këtë një pas ke bo ku e kon masazha? Yes! A thash ai gara të bo që këshirë, pasha zoti për një me e kom. Toli. Çu del jashtë. U që unë kom për një me e kia? Për një me po më qetë pi punës a, mo shef se me që do dy dur më ki rrit. Po shmit mos më qitë. Mo ma mos bëna e gara për një me e kom, ku kom janë gjitu në? Për një me e kia. Shef, nëse Toli del prej punës, edhe unë me ta. Për një me a? Po. Qitëm shnirë pi punës, ta kapi kosi për dore, hecëm të dytë, që ku të marrë. Rre lopë, rre. Do më thonë ju dy po doni me bo komplet këtu mes veti, ha? Unë jo kjo. Se me trove ju shkam për dorë. Po, a? Po, që që po ju thamë? Le t'jenë që kjo hera e parë edhe e fundit që mi prit një klienta qashtu si idiota. Keni mi trajtu mirë edhe veç edhe një gabim. Të dy të të... Tu! Më hongë, që i keni morë ta peshit sharit drejt që e hongë të më hongë të ju edhe kare krejt. I shkon nervoz. Sha e kisha qu të që e psikologja që ke ma herët. Nima! Apet e kisha qu. E di ku o problemi? I kum ranë fije. Problemi është që na e kena qitë në penzi thuprën. Kena heq dorë me soj. Qiftin tolit, më t'i prit klienta që ashtu. Hehe, loq kam. E që kësha bo, pa e shko ati që të me një qësh, t'ja rrosë që plak birë veshit, kup, më t'ja shurdhu e komplet fisin trungun familja. A mos e po bre budall, pa nuk shkon kja kështu. Mas pori, ti, kur të shet ulin që ashtu të të sill me klientat, e kisha, edhe mu që kisha dasht me bo me lisht zemrës, me ngrek ha ha në për asfalt, që zhag me te hargjit si gumën, shkollë fillore. E, këto po, po kë, këto edhe me, qështu me abuzu ka pak, psa po të shko me t'i thirë policina, po kë, kë fema në kë. A me kusin, me kusin pak ma ndryshe, lësh kam. Ja, me kusin s'guxoj valla as më ta rrit zonin, se pak me abrish, Veç kur t'i sheh ato qikat me flokët e portokallta tu të himra në protesta. Aaaa, shevenist, iluzionist, patriarkist, gugulist, edhe veç e më shilkujnë në shevetën, rak! Po, unë e dim që bëj kusit. Veç ja prej riskën e rrugës pak ma hollë. Sik! Edhe veç kur të sheti ato, të të punu 4 orë punë administrative, mas orarët punës. Ne, çka jam? Kosova, vendi mundësive! A i përgut në i sena? O jo, jo vllashkë, po jam në hall të madh. Shprehu. Kështu, e ki ma letë mi gjetë katër venet punës për katër femra, a një vend punës për një djalë. Po qysh po të kombinon ty? O, qysh dush, vllaçko cilat bëhet. Okej. A ma kallxosh arsyen a do dal deri te te ofertat? Kështu, unë i kam një katër motra në shtëpi që kanë mbet pa martu. Po? Do më thonë, gjejnë dashurit sa dalin, bëhen gati, kur vjen puna te fejesa, i ndodh aty diçka djalit edhe prishet gjithçka. Ti a po më kallxosh filmu a? Kjo be, rasti vërtet është, edhe pse po bëjka edhe për film, interesant. Po ti interesant. Vazhdo, vazhdo pak, vazhdo. Jo, jo, se kjo është histori e gatë, po, po du me thonë era me gjetë një punë edhe po du me dalë jashtë, edhe po du me ratu jetën tem, vllashko se s'po muj jam lodhë. A do me thonë ti po do me ik pi motrave? Po, po dhe se qashtu e kem një farë nana mas luftës e ka pas gjetë një farë tube me floke do thojnë, ta, e kur dritë bardhë s'kena pa mu, kur hiq. Interesant. E pse s'po merresh me tenis? Qysh be vllashko me tenis, t'ja pesha që unë i kam 100 probleme, ti më thu merru me tenis. Po për që ato do të më marrë me tenis? Me largu menën e keqe, mos me menu keq, mirësh me tenis, me sport, me... Ku e patëm shtu pak më herët një psikolog e ke shumë e mira, edhe po i ke kompenzim, ajo e kishe kry letë, me që ato thonje e kishe kry. A, s'kqyre në vend për mu të punës aty? Po, ma jo, po për çka po ki qef ti për shembull? Çka dush, vllashko, çka tjetë? E, Çka dush? Po. E, veç pak. Që... A, po, që si rasti s'pas në një alo. Ngom, e asi, e, qysh po thot, unë i kom disa oferta qëtu, e njëna prej tynve po thot, është me punu në stacion trenit në Suedi. Po po thot, mi livrit shinat e trenit. Kur kalon treni kryesor, ti shkoj e livriti qatë rrumbullakin, edhe ktheje shinat ashtu që kur vjen treni tjetër, me pas rrugën tamon. Ja, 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 vllashko, jo me trena se muj mi dalë edhe treni për para, nuk i dihet, kështu që edhe në Suedi, a bën, a bën në sen tjetër. Po, ne janë mirë shumë. E për shembull tjetër çka ki qef me punu, në propozim? Çka dush, muj me punu edhe në punë benzinit, tek e fundit. U kry, po ja, punë benzini s'bon. Ja po situatën që e ki ti, që ish në unë që ish punë bën hava, dhe ish një cigare aty, ja s'bon, s'kisha, nuk ta kisha preferuar. Po të mirë e ki, mirë e ki. Ngom, pse s'po dalë që në Gërmi? Me dalë Gërmi çdo ditë në ora 7 atje, një orë Gërmi, të na kthehesh kanë 8 e pak, shkosh në punë, tan ditën punon lodhesh. Shkosh te shtëpia një orë pushon, të na mas çdo ditë mas punës 2 orë ditë fitness shkosh. Fitness, fitness dhe një një muaj ditë rënë e bësh atë sen. Po thua. Po ma qysh jo, edhe të na vi kur vjen këtu, mas një muaj dite i kthillt, pa mendime të këqija, fitness, trupin e mirë, që atëherë mundesh me marrë vendim pa emocion. Nga motrat? Çka motrat? Motrat e ku? A motrat e kam punën e gjetne? Ja kom gjetë motrat. Pit pajt muj tash motrat e tua e nis me punu në Zvicër. E ka një organizatë një shqiptare e jona atje, zonat e Zvicrës, thirrët. Që atje janë të punësuar keq me një zyrë kanë me punu. Faleminderit shumë vllashko. Shumë djalë i mirë koke. Po s'ta nin kur gjam. 40 euro e ki për seancë, që të ngova deri tash muhabet motrave. Eja me mua dhe shoqërinë time në zyre për punësim. Fillimisht, ne u interesuam për ofertat e punës nëpër Evropë. Pastaj, ne morëm edhe disa bileta udhëtimi me kosovatickets.eu për momentet tona të relaksit. Aty ishin një vajzë dhe një djalë që kujdesën shumë për ne. Ndryshe nga vendet e tjera, këtu gjithçka ishte on top. Veç apo din me bo video, se ti ke dhezë në TikTok. Hajde hajna këtu, hajde hajna atje, get ready with me me shku më ngër karkaleca, kalamari. Shko më në shpi në gjyje bukën shmant, mos më lodh këtu. Po ku je shefe kudër? Këta, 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 këta. Jo, mos tani se se prekja ato. Oh, e pas ke ndru pikturën a? Po e vrej, apo apo den? Oh, çka ajo ato qilla aktorja e madhja. Se tha. A Digimoni be që kena pas Digimoni? Ane, ane mos e bot më vallai. Çaj është. Ti po ngjan në identika. Ha? Për vërtet. A ja kam nis ma o kamadan. Shumë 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 mirë, shumë mirë, shumë talent. Që çfarë po them? E, e posh raportin sot, çka ke bë me klienta? Ani? Bravo të kuft. Bravo të kuft, pesha që ko ngritje më njerëz e sill mirë me ta. Me klientin e fundit apo, Po, sidomos. ne birë, po, ne Hajde birë. kallzo, far problemi ka pas ai, ta kqyaj ato e ditë sakt. Ti mu po më teston a? Po. Se më të testot e mua që me probleme motra. Po, me më ta ka pas. A ma e kom trajtu shumë mirë se jam bo si psikolog. Bravo, be bje çashtu po më gëzon, knas ma zemrën. Super. E që ke kuti, çka erdhe me ta? Cila kuti? Që ke kuti që? A, kutia! Po, e ka porsit ajo kosi kosovarja, edhe ajo ka shku, këta e kam bru kutin herët, edhe tash ai tipi po pret poshtë m'ja pa pagesën. Po, a, ani që që pja paguajnë sot, sot. 900 euro. Ele ti paguan vetë valla. Ai ka po, oj, 45 euro është. E pa që mos bëj gore që ani merr shto për mi e ko, edhe ti merr si paketë 50. 50 ve, ai e rrit edhe pak për mu. Ja, ja, s'pe rriti që të po ta noli. Po, ke shef se ta nditë kom punu, rritë. A, po, po, që 50 ose hiç. O, e çashtu. 50, ma mi 50 se hiç o shef. E çka çka po them? Edhe apo çush me dol ka dole ti, se çtu ma hup ditën tën ditën, pa kë kur pa nol. U kry, u kry, po shkoj. Ani, po ta lo që kuti kështu, unë edhe... Oh! Ua. U, e di çfarë okay. E di që me po. me të kalu maca e zezë, që ashtu është me të kalu kë. Do të me bo, edhe me estra opa për mas. Bakso. A din çka dallimi mes punëtorit mirë edhe punëtorit jo të mirë. Punëtori mirë luhet çka janë 3-2 orë mas orarit edhe s'ta lyp centin. A punëtori keq në 4 e ka përfundimin e orarit, veç kur te pash kanë 3, 4, te 5 e ka vesh një farë setër që të si të dish me dalë si u se që u se po shkojnë e me të thonë ku pe qinonën, ku pe qinonën, edhe 15 minuta këtu ki me nejtë. Po, s'po guxojmë për të me fol, se peshe, na kanë zonë kryt, s'po ka punëtor, e kena hongër. O, bre, dishysh, o, popull pasiv, bet pesht, na dhe ne. O, që, as mu s'po punësën, ta të pini kofe, t'ja qina. Puntatën e sotit do ta mbyllim me një thënie jo të shkurt, po kaq. Ju dua, Prandaj ju kam. Dhe anasjelltas. Çfarë thënie? Ditën e mirë nga ne, Pellazgo Iliro, Dardano Shqiptaro, Kosovarët e Sodit. Respekt.